Përshëndetje të gjithëve, do të jemi së bashku edhe në këtë edicion informativ, por njihemi si fillim me titujt kryesor. Shënohet viktima e 32 nga koronavirusi në vend, një 64 vjeçare ka ndëruar jetë sot në spitalin infektiv. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, ajo vuante nga limfoma e trurit. Qeveria vendosi që kjo fundjavë të jetë e mbyllur si paraardhësja, por situata nuk duke e njëjtë. Qytetarët apo pronarët e bizneseve dhe lokaleve ishin të paqartë për ato që duhet të bënin, ndërkaq vetëm 8 persona janë identifikuar me koronavirus në 24 orët e fundit në vendin tonë. Aktori i njohur Bujar Asqeriu përlot në studion e emisionit Kjo javë, teksa fliste për shëmbjen e teatrit kombëtar. Ai dënoi ndërhyrjen e policisë dhe rrëfeu se teksa shinte pamjet në televizor kishte patur probleme me zemrën. Sipas aktorit, rezistenca për teatrin është më fisnikja dhe artistët nuk do të shtypen. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka kthyer në kuvend ligjin për koncesionin në Porto Romano. Sipas presidentit, ligji shmang konkurrencën e lirë dhe rrit rrezikun e trajtimit preferencial. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, pohoi se vettingu duhet të vazhdojë të tregojë përgjegjësi dhe të fitojë besimin e popullit shqiptar. Ajo siguroi se SBA mbështet këtë reformë dhe nxit aktorët kryesorë të reformës të vazhdojnë përpara hap pas hapi pa marrë parasysh pengesat. Palët rinisin të martën dialogun politik për reformën zgjedhore. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim propozuan mbledhje ditën e hënë, por Damian Gjiknuri bëri me dije se OSBE ka organizuar takimin të martën, meqense hëna është ditë pushimi për shkak të festës së Bajramit. Peter Bajrami vjen krejt ndryshe këtë vit në Shqipëri. KMSH bën me dije se namazi do të falet nëpër xhami sipas protokollit anti-Covid. Ceremonia qendrore do zhvillohet në xhamin e Kokonozit. Kryeministri Edi Rama bëri të ditur se qeveria është gati të vendosë çeljen e aktivitetit të tembujve javën e ardhshme. Rama tha se hapja e tyre do të nisë nesër në mëngjes me bekimin e ditës së Bajramit. Një kish në Berlin mirëpriti myslimanët gjatë lutjes së premtes për shkak se nuk lejohen më shumë se 50 persona në ambiente të mbyllura. Imami i komunitetit u shpreh se një akt i tillë sjell gëzim në muajin e Ramazanit. Brazili është bërë vendi i dytë më i prekur nga koronavirusi, duke kaluar edhe Rusinë. 3 ditët e fundit në Brazil kanë vdekur mbi 3000 vet, ndërsa numri i përgjithshëm i viktimave është 21116. Ishin këto titujt kryesor, vijmë tani qërsisht me lajmet. Shënohet viktima 32 nga koronavirusi në vend. Një 64 vjeçare ka ndëruar jetë mbrëmjen e sotme në spitalin infektiv. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, gruaja ishte shtruar prej 3 javësh në spital në gjendje të rëndë shëndetësore. 64 vjeçaria që vuante prej 4 muajsh nga limfoma e trurit nuk arriti dot të mbijetonte, pavarësisht mjekimit intensiv dhe përpjekjeve të stafit mjekësor. 64 vjeçaria është viktima e 32 e prekur nga Covid-19 në Shqipëri. Prej 3 javësh në vend nuk ishte shënuar asnjë vdekje nga koronavirusi. Ministria e Shëndetësisë apelon edhe një herë qytetarët të respektojnë rregullat e distancimit social për të mbrojtur veten dhe të tjerët. Ndërkohë, në 24 orët e fundit janë identifikuar vetëm 8 persona me koronavirus, ndërsa të sumur aktiv me Covid-19 janë 175, kryesisht në Tiranë, Durrës, Krujë dhe Shkodër. Gjatë 24 orëve të fundit është ulur në 8 numri të infektuarve, duke quar në 989 raste pozitive që prej fillimit të pandemisë. Shifra këto që sipas Institutit të Shëndetit Publik tregojnë qëndrueshmërinë e kësaj epidemie. Duke analizuar të dhënat epidemiologjike, numrin e rasteve të reja në 24 orët të fundit, numrin e vdekjeve dhe numrin e personave të hospitalizuar, mund të themi situata epidemiologjike e Covid-19 në Shqipëri paraqitet të qëndrueshme. Gjatë 24 orëve të fundit në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik janë testuar 200 persona, nga të cilët vetëm 8 prej tyre kanë rezultuar pozitiv. 5 në Tiranë, 2 në Durrës dhe 1 në Krujë. Të gjithë kanë qenë kontakte të rasteve pozitive. Nga fillimi i epidemisë janë kryer mbi 14.000 testime molekulare dhe serologjike. Deri më sot janë konfirmuar në të gjithë vendin 989 qytetarë me Covid-19. Tirana kryeson me numrin më të lartë të infektuarve, ndërsa 6 qytetarë janë shëruar dhe aktualisht mbeten 175 persona aktiv me Covid-19, kryesisht në Tiranë, Durrës, Krujë e Shkodër. 79% janë të shëruar. Të shëruar në 24 orët e fundit janë 6 qytetarë. Në vendin tonë aktualisht janë 175 persona aktiv me Covid, në Tiranë, në Durrës, në Krujë dhe në Shkodër.
Në shërbimin infektiv janë 16 pacientë shtruar, 5 prej të cilëve në terapi intensive. Shefja e Departamentit të Sëmundjeve Infektive pranë ISHP, Silva Bino, bëri apel që të mos ishte dorë nga kujdesi dhe të bëhet kujdes me grumbullimet e mëdha të njerëzve, sepse siç tha ajo, virusi është ende këtu. Ndërsa miku infeksionist Pullum Pipero tha se historia jon me Covid po shkon drejt mbylljes. Zgjatja e kohës rrit transmetueshmërinë e virusit. Pra këto janë element të natyrisht është rëndësishme të ruajmë distancimin. Nëse këto gjëra do të kryen dhe njerëzit do të jenë më të përgjegjshëm, jo të thonë që s'ka rëndësi, nuk ka pasur virus, janë thënë kot, kjo thuhet edhe ka profesionistë shpeshherë, nuk e di arsyet se përsa thuhet. Ne kemi pasur 31 vdekje, kemi parandaluar shumë vdekje dhe shumë hospitalizime në mas të këtyre masave dhe popullata ndoshta thotë që nuk e ndjen tashmë, por është e rëndësishme që ne virusi është aty, virulenca e tij nuk ka rënë, prandaj duhet jemi të kujdesshëm. Dhe natyrisht edhe këto masa, të cilat mbas protestave po ndodhin, janë në një farë mënyrë për të kufizuar edhe për hapjen, e cila mund të ndodhte. Kjo nuk ka lidhje me asnjë gjë politike, kjo ka lidhje me përgjegjshmërinë e njerëzve, kjo ka lidhje me sëmundjen në mënyrë që ajo të kufizohet. Unë mendoj që ecuria e epidemisë në vetën tonë është drejt mbylljes apo drejt përfundimit të saj. Nuk besoj që ky virus i shkoi për shtat shumë batutat. Fundjavët përgjithsisht dyfishojnë, do të thosha unë se trefishojnë grumbullimin e njerëzve dhe duhet qenë edhe paksa të shkujdesur sepse jemi në fund të saj, ndoshta krijohet mundësia për të rënë më shumë në kontakt, për të ekspozuar më gjatë dhe ndoshta për të na rikthyer jo fillimin e kësaj epidemie, por për të na shtuar numrat. Do të sugjeroja që në fund more të hapej nuk na sjell dëm shëndetësor, përkundrazi na sjell përfitim shëndetësor sepse duke u ekspozuar gradualisht neve mund të përfitojmë më shumë ekspozim dhe më shumë do të thosha imunitet. Edhe pse qeveria vendosi që kjo fundjavë të jetë e mbyllur si pararsja, situata nuk duke e njëjtë. Qytetarët apo pronarët e bizneseve dhe lokaleve ishin të paqartë, madje edhe policia nuk kishte urdhër për ndalimin e qarkullimit. Gjatë gjithë javës qytetarët kanë patur liridaljen deri në orën 21 të mbrëmjes, por kjo fundjavë na gjen sërish në izolim, ku të vetmit të cilët kanë të drejtë të dalin të shtunën dhe të dielën janë të moshuarit deri në orën 10 dhe prindrit me fëmijë deri në 14 vjeç nga ora 11 deri në 17:30 të pasdites. E mirë pritëm, po na shqetëson fakti që çoku dalin njëherë pozitiv, ajo na shqetëson që duhet të marrim masat tona të mbrohemi. Unë nuk bëj kontakte me të tjerë, se nuk më pleks puna, po megjithatë duhet të ruhemi. Këtë javë prisim që të dilshim lirshëm, me thënë drejtën, se u bë shumë, po gjithë secili po ta mbroj veten, jemi në rregull. Jeta vazhdon, nuk është një ditë e dy, është e vështirë. Liçenja artificial është një nga zonat më të frekuentuara dhe të preferuara të kryeqytetasve, por këtë fundjavë një perimetër sigurie dhe policë të vendosur nuk kanë lejuar kalimin e qytetarëve. Ata shprehen për kamerën e News24 që nuk janë dhënë asnjë shpjegim sepse është vendosur ky ndalim, por thjesht sipas komunikimeve që kanë patur me këta punonjës policie, ato kanë deklaruar se thjesht u zbatojnë një urdhër. Po sigur edhe që neve duhet jemi deri në orën 5 mesditë të dalim tani. S'ka gjë shiriti, prandaj dolëm kështu qef në avash. Se thamë do jetë si gjithmonë, e kalon deri në orën 5, e thamë hajt po shëtisim një çike, kupton? Pas mbas orës 5 mblidhemi në shtëpi. Jo, vetëm më kalojmë pas më lejuan as me bë fotografi. Po pse? Falim, e din ata. Po gjatë javës ke ardhur në ditë? Po, normalisht. Ka qenë ky kufizim apo jo? Jo. Në ditën e shtunë dhe diel virusi merr hok. Po çka kuptimi ka gjithë javën është e hapur sot, po na kujtohet zotria. Nuk thanë asnjë arsye, vetëm e mbyllën, dilni shpejt edhe ne dolëm. Po ne koronën se kemi parë gjikundi. Ne duam të hapura, duam liri, që është ajo, më ku ka koronë këtu? Da quando sono a Tirana vengo sempre qui. Vi për herë të ky park, nuk e di pse e kanë mbyllur. Koronavirusi nuk rrin në fundjavë këtu tek liçeni. Në Itali janë hapur të gjithë rrugët dhe parqet. Il virus non è che sta nell'aria. Megjithse fundjavë e kufizuar, kjo shtunë duket një ditë normale pasi ka qarkullim të lartë automjetesh, grup mosha të ndryshme që lëvizin në rrugët e kryeqytetit.
Urdhri i kryeministrit Rama ka sjellur paqartësi tek qytetarët, të cilët duke qenë se gjatë gjithë javës ishin të lirë, menduan se edhe fundjava ishte e tillë. Një pjesë e lokaleve ishin të mbyllura, por kishte edhe nga ato që qëndronin hapur, pasi nuk ishin të mirë informuar. Dhjetra qytetarë kanë protestuar sot në hyrje të liçenit artificial kundër vendimit për të mbyllur parkun këtë fundjavë. Ndjekim raportimin e gazetarit Osman Stafa. Dhjetra qytetarë të organizuar në orën 18 pra tek hyrja e liçenit nga ana e Gardës së Republikës kanë protestuar kundër vendimeve pra të qeverisë sa i përket fundjavës, masave që qeveria mori në fundjavë për të bllokuar le të themi lëvizjen. Sipas asaj çfarë ne dim, deri në orën 10 pra të shtunë të diel lëvizin të moshuarit, ndërkohë pas kësaj ore pra prej orës pastaj 11 deri në orën 17:30 janë prindërit me fëmijët nën 14 vjeç. Duket se ky vendim në këtë kohë ku jemi ka revoltuar disa qytetarë të tjerë, të cilët ditën e sotme kanë tentuar që të hyjnë në liçenin artificial, por nuk janë lejuar nga policia bashkiake, e cila të themi me postobllogje të shumta ka vendosur dhe shërita që qytetarët mos kalojnë dhe i kanë kthyer. Kjo ka bërë që ata të organizohen në rrjetet sociale dhe në orën 18 ata të bashkohen të gjithë bashkë tek hyrja pra e liçenit nga ana e Gardës së Republikës dhe këtu më pas janë nisur për në hyrje të liçenit ku siç mund ta shikoni këtu është hyrja dhe qytetarët, dhjetra qytetarët fillimisht i kanë pasur një debat me punojësit e policisë bashkiake dhe më pas duke qenë të shumtë në numër kundrejt vetëm 3 personave të policisë pra personelit të policisë bashkiake kanë mundur të hyjnë në liçenin në zonën e liçenit artificial, pra në kodrat e liçenit artificial, kanë bërë pra një shëtitje duke bërë thirrje të ndryshme, duke quajtur dhe vendimin e qeverisë të pakuptim dhe të parashyeshëm dhe të pabazuar në ligj, sepse sipas tyre kjo mas shtrënguese edhe në këtë kohë nuk është e mbështetur fare në ligj. Pra sipas tyre nuk ka asnjë ligj që të thotë që në liçenin artificial nuk lejohet të shkosh. Nga ana tjetër, protestuesit kanë hequr edhe shiritin, pra shiritet në zona të tjera ku policia e bashkiake e kishte vendosur dhe kjo bëri që qytetarë të tjerë që nuk kishin lidhje me këtë protestë të hynin në zonën e liçenit artificial për të bërë shëtitjen. Duhet kujtojmë që kjo zonë pra është mjaft e frekuentuar nga qytetarë të cilët në kohë të lirë dhe për duke qenë edhe se është zona me ajër të pasur në kryeqytet, është mjaft e frekuentuar dhe në këtë fundjavë ku edhe pra qytetarët nuk mund të shkojnë në punë apo kanë dhe kohë të lirë, kanë dashur që ta kalojnë këtë kohë duke bërë një shëtitje. Aktori i njohur Bujar Asqeriu u përlot në studion e emisionit Kjo javë teksa fliste për shëmbin e teatrit kombëtar. Ai dënoi ndërhyrjen e policisë dhe rrëfeu se teksa shihte pamjet në televizor, kishte patur probleme me zemrën. Sipas aktorit, rezistenca për teatrin është më fisnikja dhe artistët nuk do të shtypen. Unë dhe sot e kësaj dite nuk kam asnjë djej urrejtje ndaj kolegëve të mi që mendojnë ndryshe nga mua. Ne shqyr që arritëm kësaj dite të kemi mendimet ndryshme. Ti je për prishjen e teatrit, unë nuk jam për prishjen e teatrit. Është krejtësisht normale dhe kjo është shumë e bukur. Por kush duhet fitoj? Duhet fitoj argumenti. Argumentat që më jepni ju dhe argumentat që do t'jap unë. Zotja Asqeriu, pse u shkëputët ju nga aleanca për mbrojtjen e teatrit? Unë s'kam qenë asnjëherë me aleancën. Po pse? Ja ta them pse. Sepse unë kisha mendim tjetër. Mendimi imi ishte ky që ne ishim, po e quaj, skalion artistik. Unë nuk kisha pse t'i merja dorën partive politike. Këta trokisin në për partira. Partit kanë punën e tyre. Por po të them që gjatë gjithë kësaj kohe, unë kam qenë në kontakt me Neritan Liçën, pyetën Neritanin, dhe kam inkurajuar, dhe Neritani e di shumë mirë mendimin tim. Teatri mbrohet me ide, me mendime. Po, por godina jo, zotja Asqeriu, apo jo? Teatri nuk bëhet me grushta teatri. Ja ta them dhe atë. Teatrin e mbron Aurel Prasari, e mbron Fatos Lubonja, e mbron Ruben Shima, Max Velo, këta personalitetet më dha. Dhe unë prisja kjo qeveri ti vinte gishtin kokës dhe të thoshte, po dalë të marrë dhe konsensun e këtyre burrave, se këta janë burrat të mënshur, mirun, hale një aktor, foli ky skaje. Po këta janë burrat të mënshur, janë intelektualet e hajkës së Shqipërisë. Pse s'ja u merr mendimin ti? Ku e ke konsensusin? Po bën
atë ndërhyrje barbare që sa kemi parë një film për El Chapon, as El Chapua, krye trafikanti i Meksikës, nuk u sulmua me forcat mëdha policore. Me 3 furgon, me 10 polic dhe u kap. Atë që ka thënë Fai Konica i madh, ngre krye gjithmonë, vërtetohet çdo ditë që e keqe shqiptarëve jemi vetë neve. Neve mundohemi të bëjmë një gjë e prishim me duart tona. Ky vend në vend të prosperonte, të zhvillohej, ky vend akoma lëngon. Akoma merren me atë teatr për të vrarë ato shpirtra të atyre artistëve që punuan. Por unë kam të drejtë të them një gjë që ata e rëzuan teatrin. Ata i vran jo vetëm artistët shpirtërisht, por dhe qytetarët i vran shpirtërisht. Por mos të harojnë kur, teatri nuk ishte një teatr, ishte një vend i shenjtë. Dhe zërat e shpirtrave të atyre që kanë punuar një jetë tërë në atë teatr, do t'i ndjekin këta njerëz që i vunë atë barominën në mënyrën më të tmerrshme, do t'i ndjekin tërë jetën mbrapa. Zotja Qiri, ju e thatë që nuk e prisnit që do të ndërhyje atë ditë tek teatri, apo jo nuk e prisnit aq shpejt, por ju u zgjuat me lajmin e prishjes së teatrit, që do të thotë e mësuat lajmin nga media, orët e para të mëngjesit, apo që momentin ku po ndodhte? Si ishte emocionalisht për ju? Po pickoja veten më dukej si në një ëndër dhe s'po e besoja që kjo në mënyrë kaq të pabes të sulmosh teatrin. Si ka mundësi mos merret një konsensus? Si ka mundësi që kjo polici më tërheq vajzat dhe motrat e mia mi tërheq rrugëve zvar? Ato vajza me personalitet, pse mi tërheq zvar? Do thuash pse zvajtet e ti? Të më tërhiqni dhe mua zvar, se edhe mua do më tërhiqni zvar. Biles, miqtë e mi më këshilluan, mos shko se unë ata gravitet, aktori është emotiv, nuk dija që mund të bëja, Dhe u frenova, haja gishtat e mi aty në shtëpi, dhe ndiqja me atë, biles pata dhe një problem kardiak. Në ato momente? Në ato momente, pata dhe një moment kardiak, piva disa qetësus, sa u stabilizova. Edhe qa do bëja? Ndërkohë Aleanca për Teatrin u ndal sot në Shkodër për të vjuar mbledhjen e firmave për peticionin që kërkon ndërtimin e teatrit në vendin ku ishte dhe ashtu siç ishte. Aleanca për mbrojtjen e teatrit këtë të shtunë ishte në Shkodër, ku vjuan fushatën e mbledhjes së firmave për të kërkuar rindërtimin e teatrit kombëtar, aty ku ishte dhe ashtu siç ishte. Në fjalën e mbajtur para ardashësve shkodran, regjisori Robert Budina tha se Shkodra më herët ka dhënë martir fizik për demokracinë dhe se tashmë teatri kombëtar ishte dëshmori i parë i rënies së demokracisë. Do na falni që ne nuk kemi martir, por ne dhëm martirin e parë në bulevardin e dëshmorët e kombit. Teatri kombëtar ishte dëshmori i parë simbolik i demokracisë. Rikthimi i teatrit kombëtar nuk ka të bëjë me çmendurinë e dy artistëve. Ka të bëjë përveç kulturës dhe trashëgimisë, mbi të gjitha me rikthimin e simbolit të protestës. Në mbrojtje të kauzës së teatrit kombëtar doli edhe aktori i humorit Zevdeda, i cili e quajti qeverin një mafia që po shkatron shqiptarët në art, kulturë, arsim, shëndetësi, sport e kudo tjetër. Pasuria kulturore dhe urbanistike duhet ruajtur, por për teatrin kombëtar është një vendim që i përket qeverisë shqiptare. Kështu shpreh ambasadori i Italisë në Shqipëri gjatë një vizite në Gjirokastër, teksa u pyet për prishjen e godinës së teatrit. Italia ka mbështetur fort rëndësinë e ruajtjes së vlerave të kulturës italiane në përgjithësi, por vendimi për prishjen e godinës së teatrit i takon qeverisë shqiptare.
Kështu ka deklaruar nga Gjirokastra ambasadori italian në Shqipëri. Noi l'abbiamo sempre detto anche negli anni scorsi, patrimonio storico, artistico, culturale, urbanistico di Tirana që vlerat, pasuria kulturore, urbanistike è importante, va salvaguardato. Është e rëndësishme dhe duhet ruajtur da un punto di vista molto generale. Nga një këndvështrim shumë i përgjithshëm. Sulla questione specifica del teatro magari ne possiamo riparlare për sa i përket çështjes specifike të teatrit mund të flasim dhe më vonë. È una decisione che spetta alle autorità albanesi. Është një vendim që i përket autoriteteve shqiptare për t'u marrë. Gjatë takimit me përfaqësues të pushtetit vendor dhe përfaqësues të shoqërisë civile, diplomati italian u shpreh se imazhi i Shqipërisë në Itali ka ndryshuar në mënyrë drastike pas solidaritetit të treguar gjatë pandemisë. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka kthyer në kuvend ligjin për koncesionin në Porto Romano. Në dekret kreu i shtetit thekson se ligji shmang konkurrencën e lirë dhe rrit rrezikun e trajtimit preferencial. Po ashtu, Meta nënvizon se ligji vën në dyshim përfitimin financiar të shtetit. Presidenti i Republikës Ilir Meta nuk pajtohet me ligjin e miratuar në kuvend për miratimin e shtesës së kontratës së koncesionit të një porti në Porto Romano dhe ka kthyer atë për rishqyrtim në kuvend. Në dekretin e kthimit, kreu i shtetit thekson se procedurat e ndjekura nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë kanë anashkaluar procedurat e konkurrimit, ku përmes negocimit të drejt për drejt janë cënuar parimet kushtetuese të barazisë dhe lirisë së veprimtarisë ekonomike. Ndryshimet e kushteve thelbësore të kontratës që nuk parashikohen në dokumentacionin e tenderit dhe ose në vetë kontratën kërkojnë zbatimin e një procedure të re të dhënies së kontratës së koncesionit, partneritetit publik-privat. Në procedurën e ndjekur rezulton se janë anashkaluar detyrimet ligjore, me ndryshimet në kontratën koncesionare shkelën në mënyrë flagrante përcaktimet e parashikuara, duke të i kaluar dhe ndryshuar objektin e kontratës bazë të koncesionit. Mos zhvillimi një procesi transparenci dhe vendosja e gjithë procesit në ombrellën proceduriale të shtesës së një kontrate koncesionare shmang konkurrencën e lirë, rrit rrezikun e trajtimit preferencial dhe nuk garanton përfitime maksimale për financat e shtetit dhe interesin publik. Në argumentet e tij, presidenti Meta thekson se ndryshimi i objektit të kontratës së koncesionit, si një ndryshim thelbësor, bën që praktikisht të jemi para një koncesioni të ri, të dhënë pa ndjekur asnjë procedurë ligjore dhe pas një studim fizibiliteti, që nis me përcaktimin e llojit dhe objektin e koncesionit, vlerësimin e rrezikeve të drejt për drejta financiare dhe ndikimin në buxhetin e qeverisë qendrore dhe vendore. Miratimi i ndryshimit të objektit të kontratës pa një analizë bart rrezikun e dukshëm të pasojave të drejt për drejta financiare në buxhetin e shtetit për shkak të një vlerësimi jo objektiv dhe procedurialisht të rregullt të efekteve financiare. Për më tepër, nuk jepet asnjë dhënë mbi rritjen e të ardhurave që do të depozitohen në buxhetin e shtetit nëpërmjet mbledhjes së tarifës koncesionare, ndërkohë që kjo tarifë nuk duket që është negociuar, ndryshuar, shtuar si pasojë e shtimit të objektit të koncesionit. Në këto kushte, përfitimi financiar në buxhetin e shtetit mbetet i paqartë dhe jo plotësisht i argumentuar. Presidenti Meta thekson se ligji bie në kundërshtim me përcaktimet e kodit detar, po ashtu ai shpreh se shmangen të gjitha rregullat për ofrimin e shërbimeve portuale, kontrollin dhe krijon paqartësi mbi regjimin e tarifave portuale. Për të forcuar vendimin për kthimin e ligjit, presidenti i Republikës ka cituar në dekret edhe deputetin socialist Ditmir Bushati, i cili shprehu qëndrimin kundër në seancën parlamentare të 30 prillit, ku 83 deputet votuan në mbështetje të nismës ligjore. Partia Demokratike përshëndet vendimin e presidentit të Republikës që kthen në parlament koncesionin për Porto Romanon. Për demokratët, vendimi i presidentit është i drejtë dhe mbron interesin publik, duke mos lejuar grabitjen dhe faljen e pasurive të vendit pa garë dhe në kundërshtim me ligjin për të shndruar Porto Romano në një port privat për oligarkët e Edi Ramës. Në deklaratën për shtyp të Selis Blu thuhet se vendimi i qeverisë i marrë në mes të krizës ekonomike, kur mbi 100.000 vende pune u mbyllën dhe mijëra familje e biznese u braktisën ula në mjerim, është një akt tradhtie kombëtare nga Edi Rama, të cilin e cilësojnë hajdut të babzitur dhe armik të mirëqenies së shqiptarëve. Partia Demokratike përmbyll deklaratën me premtimin se parlamenti dhe qeveria e re do të anullojë vendimin e paligjshëm si të do të vendosë të gjithë përgjegjësit para drejtësisë.
Një ditë pas takimit të zhvilluar me anëtarët e kolegjit të posaçëm të apelimit, diplomati amerikane në Tiranë Yuri Kim u shpreh se edhe më e posaçme apelit ka një punë të vështirë, por vettingu duhet të vazhdojë të tregojë përgjegjësi dhe të fitojë besimin e flamurit të Shqipërisë, ndërkohë që flamuri i Shteteve të Bashkuara mbështet reformën në drejtësi. Le të vazhdojmë përpara hap pas hapi, pa marrë parasysh pengesat. Në mbështetjet e ecërisë së reformës në drejtësi ishte mesazhi që pasoi takimin e ambasadores amerikane më 21 maj me komisionerët publik. Diplomatja shkruan në Twitter se ata janë të përkushtuar për të siguruar integritetin e vettingut duke apeluar vendime. Le ta mbajmë reformën në drejtësi duke ecur përpara hap pas hapi, shkruan ajo. Palët do të rinisin të martën e ardhshme dialogun politik për reformën zgjedhore. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim propozuan mbledhje ditën e hënë, por në përgjigje Damian Gjiknuri bëri me dije se OSBE ka organizuar takimin të martën, meqense hëna është ditë pushimi për shkak të festës së Bajramit. Pas debateve mes palëve, Këshilli Politik i Reformës Zgjedhore do të rimblidhet të martën e ardhshme më datë 26 maj. Përfaqësuesit e Partisë Demokratike dhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim përmes një emaili kanë kërkuar përmbylljen e procesit dhe propozuan zhvillimin e Këshillit Politik të hënën e 25 majit. Në mesazh theksohet se deri më tani nuk ka asnjë shenjë kompromisi, por vetëm përpjekje nga Partia Socialiste për ta shkatruar procesin. Rifillimi i procesit më 11 maj është goditur vazhdimisht nga deklarata dhe veprime që kanë shkaktuar krizë politike, e që qartazi kanë patur si qëllim shkatërimin e këtij procesi jetik politik. Por pavarësisht këtyre veprimeve të qëllimshme, opozita e bashkuar nuk do të heqë dorë nga objektivi i saj për të përmbushur pavonesë obligimin e saj para shqiptarëve për zgjedhje demokratike. Deklarimet tuaja se është gjetur kompromisi për një sër çështjesh janë të pavërteta dhe synojnë vetëm fshehjen e të vërtetës që deri më sot nuk ka kompromis për çështje themelore, për të cilat opozita e bashkuar ka paraqitur propozime konkrete. Pas këtij mesazhi erdhi reagimi bashkëkryetarit socialist të Komisionit Parlamentar të Reformës Zgjedhore Damian Gjiknuri, i cili bëri me dije se prezenca e OSBE-s që ka marrë përsipër infrastrukturën e takimeve, ka organizuar takimin në datën 26 maj, pasi data 25 është pushim zyrtar për shkak të Fitër Bajramit. Duke qenë se dita e hënë i bie festë Bajrami e përrjedhoi ditë pushimi, OSBE ka mundësuar rezervimin e sallës për takimin e grupit të punës për reformën zgjedhore më datë 26 maj 2020, ora 11 tek Pallati i Kongreseve. Për rinisjen e dialogut politik të reformës zgjedhore gjatë ditëve të fundit janë angazhuar diplomatët e huaj, duke nxitur palët për diskutime të mëtejshme me qëllim gjetjen e konsensusit për ndryshimet në ligjin zgjedhor, çka është një ndër kriteret kryesore për avancimin e procesit të integrimit evropian të vendit. Fatmir Mediu i Partisë Republikane dhe Nart Ndoka i PDK-s mbështetin vendimin e Bashës për të vazhduar punën në tyrezën e reformës zgjedhore. Sipas tyre, kjo reformë duhet konkludojë me një qeveri kujdestare përpara zgjedhjeve, si e vetmja garanci që palët mos të kenë pretendime për procesin. Aleatët e Partisë Demokratike, Fatmir Mediu i Republikanëve dhe Nart Ndoka i Demokristianëve, mbështesin qëndrimin e Lulzim Bashës, që shprehu angazhimin e opozitës për të vazhduar me shpejtësi punën për reformën zgjedhore. Sipas tyre, kjo reformë është ura që do ta çojë vendin në një proces zgjedhor të lirë e të ndershëm. Të dy aleatët janë të njëjtit mendim, teksa thonë se kjo reformë duhet ta çojë vendin në një qeveri kujdestare përpara zgjedhjeve. Reforma zgjedhore është një moment jashtëzakonisht i rëndësishëm që opozita është e angazhuar dhe duhet ta përfundojë sa më shpejt për të garantuar të gjithë kuadrin ligjor për zgjedhje lira të ndershme bazuar mbi rekomandimin e OSBE-dit, por për më tepër edhe për të negociuar me faktorët ndërkombëtar për zgjidhjen e nevojshme që nuk i pranon Partia Socialiste dhe njëkohësisht për garantuar vullnetin politik nëpërmjet një qeverisje kujdestare. Çelësi i kësaj reforme është pa diskutim një qeveri tranzitore. Nëse majoranca, nëse Edi Rama nuk bie dakord publikisht duke nënshkruar marrëveshje që organizimi i zgjedhjeve do të bëhet me një qeveri tranzitore, nuk do të ketë paqë politike me opozitën. Kjo t'i lëmë gjërat e tjera, pa diskutim që janë të rëndësishme për ta përmirësuar, kjo është çelësi. Asnjë formë sistemit, asnjë garanci ligjore nuk ka me këtë kryeministër i cili i dha sheja tash me botërisht se me veprimin që bëri me teatrin, se si do t'ja besojmë ti nesër organizimin e zgjedhjeve. Në lidhje me sistemin danes të rekomanduar nga ambasadore amerikane për ta implementuar si sistem zgjedhor, Fatmir Mediu thotë se ai është thjesht një sugjerim dhe duhet të diskutohet në Këshillin Politik. Unë mendoj që ka një pak keq kuptim në këtë rast. Ambasadori amerikane, duke u nisur nga shqetësimi politik, por do thosh edhe qytetar,
për sa i përket listave të hapura, ka parashtruar një gjykim pranë grupit punës, që janë prej 4 vetësh, që të diskutohen listat e hapura dhe ka sugjeruar që edhe modeli danez mund të ishte një model për të konsideruar. Pra nuk ka përcaktuar qëndrim në raport me një sistem, po ka kërkuar që politika dhe sidomos Komisioni i Reformës Zgjedhore të merret me këtë çështje. Dhe unë shikoj një gjë krejt normale dhe që kërkon një përgjigje serioze nga ana e opozitës. Në lidhje me deklaratat e fundit të ambasadores amerikane, se ka informacione për një marrëveshje prapakrave për të vrarë reformën në drejtësi, Fatmir Mediu shprehet se opozita e bashkuar do të denoncojë çdo tentativë që do të bëhet për kapjen e sistemit, ndërsa Nart Ndoka kërkon më shumë transparencë nga deklarata e ambasadores. Nëse ka informacione që normalisht do të ketë, do të bëhen publike, do të informojnë politikën shqiptare, qytetarët shqiptarë në mënyrë të qartë dhe të vërtetë. Dua ta garantoj ambasadorin amerikan që opozita në mënyrë të padiskutueshme ka qenë dhe ngelet pro reformën e drejtësisë, do të denoncoj çdo rast tendencës për ta kontrolluar dhe manipuluar politikisht gjyqësorin, sepse vjen dëm të interesave të Shqipërisë. Rama ka tentuar, ka ndikuar për të kontrolluar procesin që ka të bëjë me reformën e drejtësisë. Që në fillimet, sidomos kur përjashtoi opozitën nga bërja e ligjeve dhe aktet e tjera që kishin të bëjnë me reformën e drejtësisë në një kohë që ishte rënë dakord që do bëhesh me konsensus. Ne si opozitë nuk kemi asnjë mundësi veprimi apo bëjmë asnjë marrëveshje, sepse nuk kemi në parlament, nuk kemi asnjë vot për ndikuar, por di që ka lëvizje brenda parlamentit që synojnë të bëjnë ndryshime kushtetuese që vinë në dëm të interesave të reformës zgjedhore dhe konsensusit politik që është realizuar për këtë reformë zgjedhore. Komuniteti musliman i Shqipërisë njofton të gjithë besimtarët se dita e parë e Fitër Bajramit është dielën më 24 maj 2020, duke vlerësuar situatën dhe ecurinë e zhvillimeve të fundit mbi përhapjen e Covid-19 në Shqipëri. KMSH bën me dije se namazi i Fitër Bajramit këtë vit do të falet nëpër xhamia sipas masave dhe protokollit të publikuar më parë. Ceremonia qendrore e Fitër Bajramit, ku do të jetë i pranishëm edhe kryetari i komunitetit musliman Bujar Spahiu, do të zhvillohet në xhaminë e Kokonotit Tiranë. Gjithashtu bëhet me dije se pritjet tradicionale me rastin e kësaj feste në selinë e institucionit nuk do të zhvillohen. Kreu i KMSH përcjell këtë urim për të gjithë besimtarët musliman. Bismillahirrahmanirrahim. Falënderimet i takojnë Allahut, krijuesit të botëve, paqja dhe bekimi i Zotit qoftë mbi profetin Muhammed alayhis salam, familjen, shokët dhe mbi të gjithë ata që pasojnë rrugën e tij. Të nderuar besimtar, vëllezër dhe motra, sot ndahemi nga një mik shumë i vyer dhe i shtrenjtë. Ndahemi nga muaji i bekuar i Ramazanit, muaji i Kuranit, lutjeve, mirësive, bujarisë dhe dashurisë hynore. Muaji që lan pas na ka rizgjuar ndjenja dhe virtyte të larta, duke na ndriçuar ndërgjegjen dhe lartësuar shpirtin. Nesër është Fitër Bajrami dhe me këtë rast i uroj të gjithë besimtarët musliman shqiptar kudo që ndodhen gëzuar e për shumë vjet, paqe, lumturi dhe harmoni sjell Bajrami në familjet tuaja. Fitër Bajrami është kurorëzimi i muajit të Ramazanit, është ftesa e shpalosjes së vlerave të fituara në këtë muaj, është shpërblimi i sakrificës, është afrimi më shumë me Zotin. Bajrami është ditë shprese, gëzimi dhe solidarizimi, është dita e manifestimit të vlerave dhe virtyteve që Ramazani i ka rizgjuar tek njeriu, është dita e falënderimeve dhe dita e dashurisë. Këtë muaj e përjetuam ndryshe nga Ramazanet e tjera. U privuam nga namazet e përbashkëta, iftaret dhe festimet me të dashurit. Por fal Zotit ky Bajram vjen në një situatë më të përmirësuar. Me këtë rast dua të falenderoj në mënyrë të veçantë të gjithë punonjësit e shëndetësisë që punuan me përkushtim për të mbrojtur jetën dhe shëndetin e qytetarëve të prekur nga pandemia. Në një hadith kutsi, Allahu u drejtohet besimtarëve: "Për mua agjeruat në muajin e Ramazanit dhe sipas udhrit tim falet namazin e Bajramit. Kthehuni tani në shtëpitë tuaja të pastruar nga gjunahet e të falur. Allahu a pranoft agjerimin, adhurimet dhe lutjet që kemi bërë gjatë këtij muaji të bekuar." Të nderuar besimtar, Bajrami është festa e bashkimit, kështu që ta festojmë të gjithë bashkë, të kujdesemi për të afërmit, për njerëzit në nevojë, të qëndrojmë pranë tyre dhe të përpiqemi që kjo festë të festohet nga të gjithë. Çdo shpirt ta përjetoj gëzimin dhe madhështinë e kësaj feste. Gjatë këtyre ditëve të mos mungoj vëmendja jonë ndaj familjes, fëmijëve, prindërve, të moshuarve, të smurve dhe shtresës në nevojë. Është koha që edhe një herë të reflektojmë fort mbi vlerat e vërteta të familjes, ta mbrojmë atë nga çdo antivlerë që i kanoset asaj dhe të jemi shembull i familjes me virtytet e saj të patjetërsueshme. Familja është e ardhmja e një kombi, ajo është qeliza e shoqërisë. Sa më shumë e shëndosh të jetë familja, aq më e ndritur do të jetë edhe e ardhmja e kombit tonë.
Bajrami është festa e kënaqësisë së besimtarit, e cila lind nga shpresa e përmbushjes së adhurimit dhe përfitimit të faljes. Le të shërbej kjo festë për të larguar brengat, mëritë dhe hatërmbetjet, të mbjellim virtytet e dashurisë, mirësisë, vllazërisë dhe miqësisë, të flasim me gjuhën e shpirtit, të ndërtojmë ura mirëkuptimi. Zoti ju dhënë mirësi e begati dhe u pranoft agjërimin e adhurimit që keni kryer gjatë muajit të bekuar të Ramazanit. Ti lutemi Allahut që kjo festë të jetë një si hariç për të larguar sëmundjet dhe fatkeqësitë, gëzuar nga zemra Fitër Bajramin. Një ditë para Fitër Bajramit, kryeministri Edi Rama njofton vendimin për hapjen e tempujve fetar. Kreu i qeverisë shkruan se duke nisur me këmbë të mbar, nesër e me bekimin e dritës së ditës së bukur të kalendarit të besimit, tempuj do të hapin dyert, shoqëruar me të gjitha kufizimet përkatëse dhe respektimin e protokolleve të sigurisë shëndetësore të dakordsuara me komunitetet fetare. Duke i uruar me zemër Bajramin besimtarëve musliman, uroi që dhe hapja e xhamive në kujdesin e madh të drejtuesve shpirtëror të komunitetit për respektimin e protokollit të propozuar prej vetë atyre të jetë një augur i mirëpaqe e mirësish për të gjitha komunitetet dhe veç Shqipërinë e shqiptarët në këtë kohë jo të lehtë, shkruan Rama. Një kish në Berlin mirëpriti besimtarët musliman gjatë lutjes së premtes për shkak se në ambiente të mbyllura nuk lejohen më shumë se 50 persona. Lutja u krye në gjuhën arabe dhe gjermane, ndërsa imami i komunitetit u shpreh se një akt i tillë sjell gëzim në muajin e Ramazanit. Një kish në Berlin mirëpriti muslimanët që nuk ishin në gjendje të shkojnë në xhami për lutjet e së premtes pas udhëzimeve për distancim fizik, raporton agjencia Lajmeve Reuters. Xhamia Dar es-Salam në Neukölln zakonisht mirëpret qindra musliman për shërbimet e së premtes, por aktualisht ajo mund të presë vetëm 50 persona, në kohën kur Gjermania zbaton masat e distancimit fizik me qëllim të luftimit të koronavirusit. Gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit, kisha Martha Lutheran ka ofruar ndihmë duke u mundësuar besimtarëve musliman lutje në gjuhën arabe dhe gjermane. Është një shenjë e mirë pasi sjell gëzim në Ramazan dhe në mesin e krizës, ka thënë imami i xhamisë Muhamet Taha Sabri. Kjo pandemi na ka bërë komunitet. Krizat i bën njerëzit bashkë, ashtu mes së tjera shai. Objektet fetare janë rihapur më 4 maj në Gjermani pas mbylljes disa javore. Ndonse edhe tani besimtarët duhet të mbajnë distancë nga njëri tjetri prej 1.5 metrash. Pas akuzave të disa ditëve më parë që Kinas të bën për paratë të drejtës së autorit, drejtori i sportelit unik përgjigje duke ofruar shifra të tjera. Erlir Puto thotë se ata kanë marrë para nga qendra e filmit. Drejtori ekzekutiv i sportelit unik për administrimin e të drejtës së autorit Erlir Puto ju përgjigjet akuzave që u bën pak ditë më parë nga Forumi i Mbrojtjes për Autor Audiovizual për abuzim me fondet e mbledhura për autorët e prodhimeve kinematografike. Puto thotë se një pjesë të parave i kanë marrë nga qendra e filmit sipas kontratave që ata vetë kanë firmosur. Kjo është turpi i gjithsej. Këta njerëz me thinje gënjejnë në mënyrë të ulët. Në radhë parë, FMI nuk ka marrë asnjëherë 300 milionë. Në këto 2 vite nuk kanë marrë 7 milionë të vjetra, si thonë, por kanë marrë 127 milionë të vjetra. Dhe kjo është akoma me turpshme në mënyrë se si akuzojnë, se ku kanë shkuar parat kur i kanë marrë vetë. Për ata njerëz me thinje që shfrytëzojnë emrin e tyre të mirë dhe reputacionin publik, duke thënë që pse marrin ne kaq pak. Fatikisht kanë marrë 127 milionë në këto 2 vite dhe kanë akoma për të marrë për vitin 2019, paravorësisht 5 milionë lekë të reja. Puto thotë se drejtimin e sportelit unik Sajmir Kumbaro mund ta marrë me vendim gjykate dhe jo me udhëzim të Ministrisë së Kulturës. Ai njëherë sqaron se ulja e fondeve të shpërndara ka të bëjë edhe me uljen e tarifave. Ndryshimi i tarifës të paktën me shkon diku 30-40% më pak, sepse secila njësi kishte tarifat e veta. Po ti mbledhin tarifat e secilës si bashkë, që mbledh tani tarifat e mensuale, kjo shkon diku te 30-40%, po ka zënë çka më pak, çka më shumë, po them pavarësisht. Pra, ka një rënje faktikisht në ndjetë të gjitha agjencitë për të ardhur për drejtën e autorit në të njëjtin grup subjekte që paguajnë. Edhe pas miratimit të një ligji të ri për të drejtën e autorit, përplasja vijon mes agjencive që përfaqësojnë autorë të ndryshëm të zhanreve për shumat që ju jepen për t'u shpërndar artistëve. Edhe kjo e premte ishte mbushur me emocione dhe surpriza të pafundme në emisionin Shqiptarët për Shqiptarët. 3 familje që jetonin në mjerim u gëzuan banesave të reja të dhuruara nga shqiptarët, shpresë edhe për kurimin e 2 vëllezërve nga Mitrovica dhe Kristianës të prekur nga skolioza.
Emisioni Shqiptarët për shqiptarët u dha shpresë personazheve të tij. Në total, mbrëmjen e së premtes u dhuruan 3 banesa të reja. Gjatë emisionit, Elvis Naçi dhe Sidrit Beleri nisën të mblidhin donacionet nga shqiptarët e diasporës për kurimin e 2 vëllezërve në Mitrovic të prekur nga skolioza. Edhe për Kristianën 15 vjeç me skoliozë dhe epilepsi, nisën të mblidhen parat për operacionin. Nuk marrë do të qanë në shkollë, s'mu qëndrej gjatë një vend. Kam dëshirë të lozi, por nuk mundem se lodhem shumë shpejt. Pasaj si drapaj shumë, me njerë dëm ke pjesën shumë. Nuk i këm do të më kemka, shumë, se lodhet shumë. E kemi mësuar shumë e dashuri, po gjithmonë është e qeshur, nuk është fëmijë agresiv. Dhe më thëmë, përse pas sekletit të saja, dhimbjeve të saja, ka dhe atë buzëqeshjen e saja, nuk mi e një kënaqësi. Familja Sheu nga fshati i thellë Zev Brozi Krujës u zhvendos në qytet, të harruar mes maleve në fshatin e braktisur larg çdo kujt, ku vizitor kishin vetëm egërsirat, fëmijët kishin braktisur shkollën. Fati i tyre ndryshoi. Hajde se ju po ju presim, shpinë tuj. Hajde mirë se erdhët. Edhe vlla harroje atë shpinë e largët, atë fshatin që jetoj që vetëm vetë, atë shpinë me Llamarina, sepse Zotja u ka bërë riski shtëpi të re bashkë me shqiptarët. Fatma Naçi gëzoi me një banesë të re dhe Megin dhe 3 fëmijët e saj në Tiranë. Ata jetonin në një shtëpi me qira me lagështirë në kushte të vështira. Meg, e gëzoshi Meg, është e juja. Hajde, ta shohim mirë, çka. Në Ballsh, Sidrit Beleri dorëzoi çelsat e një shtëpie të re të lirës dhe 2 djemve të saj. Me një ndihmë modeste ekonomike, 2 adoleshentët nuk kishin mundësi të shkonin në shkollë. Hajde, Donald, Kreshnik, t'ja japin mamit tash se këta 2 kanë pas ëndër që mamit ketë një shtëpi të re. Emisioni Shqiptarët për shqiptarët rikthehet sërish me më shumë emocione të forta dhe zgjidhje për ata që ka nevojë për ndihmë. Kryegrupit parlamentar të Partisë Socialiste Zauland Balla premtoi mbështetje për familjet në nevojë deri në përfundimin e pandemisë. Ai ishte në Peqin ku në prag të festës së Fitr Bajramit u dhuruan 500 pako ushqimore për njerëzit më në nevojë. Në prag të festës së Bajramit, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Zauland Balla, i shoqëruar nga kryetari i Bashkisë, Lorenz Tosku, ishin në qendrën e paketimit dhe shpërndarjes së pakove ushqimore në qytetin e Peqinit. Balla tha se në prag të festës së Bajramit do të shpërndahen për familjet në nevojë mbi 500 pako ushqimore. Prej ditës parë të luftës, në fakt, kryetari i Bashkisë bashkë me shoqata sipërmarrës kanë organizuar dërgimin në çdo shtëpi ku ka qenë tërësisht e nevojshme mbështetja me pako ushqimore. Dhe kjo ishte ajo faza e parë dhe më pas u kalua në fazën e dytë, e cila ishte një fazë ku u përfshin ndihma të cilat janë të blera nga fondet e bashkisë, por dhe ndihma të cilat u ofruan nga emergjenca civile të Ministrisë Mbrojtjes. Dhe ky proces po vijon, ky proces do të vijojë deri ditën e fundit të kësaj lufte. Sot fillon një shpërndarje e re, kryesisht këtu në Peqin, familje që kanë shumë nevojë janë familje të komunitetit rom ose egjiptian, e për të cilët padyshim kujdesi është i domosdoshëm.
Pjesa e parë e operacionit humanitar në këtë bashki u krye me ndihmën e organizatorëve, bizneseve, kontributeve individuale, ndërsa do të vijojë puna edhe më tej për t'u gjendur çdo familje në nevojë, por edhe të moshuarve të vetmuar me shërbimet që ka nevojë. Pakot ushqimore që po shpërndahen janë blerë sipas procedurave të përcaktuara nga qeveria, bazuar në fondin e emergjencave civile të Bashkisë Prenjas. Vendimi i qeverisë ka përcaktuar qartë cilat janë familjet që përfitojnë. Ndërkohë në Peqin edhe procesi i shpërndarjes së ndihmës ekonomike të dyfishuar për shkak të luftës ka qenë korrekt dhe në kohë. Brazili është bërë vendi i dytë më i prekur nga koronavirusi, duke kaluar edhe Rusinë. Numri ditor i vdekjeve në Brazil në 3 ditët e fundit ka qenë mbi 1000. Ekspertët shëndetësorë thonë se mungesa e testimeve bën që të dyshojnë se shifrat në Brazil të jenë edhe më të larta. Brazili ka regjistruar numrin më të madh të rasteve të reja me koronavirus, duke u bërë vendi i dytë në botë me numrin më të lartë të infektimeve. Pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës, tashmë Brazili ka kaluar Rusinë me 330.890 raste dhe 21.048 të vdekur nga COVID-19. Numri ditor i vdekjeve në Brazil në 3 ditët e fundit ka qenë mbi 1000. Ekspertët shëndetësorë thonë se mungesa e testimeve bën që të dyshojnë se shifrat në Brazil të jenë edhe më të larta. Mediat vendase kanë shfaqur pamje të numrit të madh të varreve që po hapen për viktimat e COVID-19. Ky lajm për rritjen e numrit të rasteve me koronavirus në Brazil vjen një ditë pasi Organizata Botërore e Shëndetësisë tha se Amerika Jugore është epiqendra e re e pandemisë. Presidenti i Brazilit Jair Bolsonaro vazhdimisht ka kritikuar këshilltarët shëndetësor, është shprehur kundër masave të izolimit dhe ka minimizuar rreziqet nga COVID-19. Sipas të dhënave të publikuara nga Universiteti John Hopkins, Shtetet e Bashkuara kanë mbi 1.6 milion raste dhe afro 96.000 të vdekur, ndërsa në Rusi janë konfirmuar 326.488 raste dhe 3.200 viktima nga koronavirusi. Kemi rritur në fund të këtij edicioni informativ, për më tepër ju rikujtoj si gjithmonë të klikoni në balkanweb.com. Aty njiheni në kohë reale me lajmet më të fundit. Mund të dëgjoni online Radio News 24 apo të shpletoni online gazetën shqiptare. Gjithashtu mund të na ndiqni duke klikuar në live streamin ton. Faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.